Shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë, General Major Xhemal Gjungshi, ka dhënë dorëheqin 2 vjet pas marrjes së kësaj detyre, dhe vetëm pak ditë pas përfundimit të konferencës finale të implementimit të strategjive të NATO-s. Lajmi konfirmohet nga burimet të besuara të ABC News, ndërsa burimet zyrtare të Ministrisë së Mbrojtjes as nuk e konfirmonin dhe as nuk e mohonin si lajm. Dorëheqja është drejtuar Ministrisë së Mbrojtjes Mimi Kodheli dhe Presidentit Bujar Nishani. Ajo vjen në kohën, kur forcët e armatosura pridhe të përbala me një furtun shkarkimesh dhe ndryshimesh në radhët e generalve dhe kolonelve të ushtrisë shqiptare. General Major Gjemal Gjungshi ka mbajtur dhe tyrën e shefi të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë, i emruar në 8 gusht të vitit 2011.